Nëse kryeministri jon ka aq fuqi sa që të bëjë Juventusin të shpenzoj 20 milion, Ëh. që ka shumë i rrezikshëm pastaj. S'ka mundësi se nuk është Unë nuk besoj që kryeministri i Italisë mund ta ketë. Po këtë jo, fuqi. mor burra roja, ai ka pas mik Anjelin. Shkote në stadium kur ishte Juventusi me Merrte Anjelin. edhe xhupin, Po lejmë se ai ka vesh 300 xhupa, nuk ka lidhje xhupi. edhe thash, Po. edhe atë. Mos Por- i në vlerëso asnjëherë artistët që. Sidomos sidomos piktorët. Kena sidomos kena pas histori të këqija me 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 përmendje me gjëra. Na bëhet sabotim këtu. Po rri. Na ikin dritat që. Na lë ta, ta marrojmë. Pe këtë. lartë Ta marrojmë për këtë. këtë po vlen. Okej. Ë, super chat na blerim LFC. Shyqyr që unë team Serie A, veç me ja bë qefin tenisit, më ngazullu pak për në thonjza çuditë e Italisë, se ajo kur Juventus u bë kampion në, me Bendtner Anelkan 2013-ën. Ju përshëndes nga Shkupi. He, matri, çfarë s'ka pati u Lord Vucinic. Matri, po im që po këta. Lord Vucinic. Lord Vucinic, Bendtner. Malazezi, po. Mandzukic. Lord Bendtner, Mandzukic, legjend. Mandzukic ka Lord qenë Bendtner ka qenë.